Kushtrimi veç më prezentoj, jam Ardian Olej, koordinatori Albanian Asti Awards për vitin e 5 më radhë. Kryesisht e mbuloj pjesën e Kosovës dhe Maqedonisë, ku mundohem që me anë të prezentimeve dhe workshopeve të jemi prezent edhe të përqojnë mesazhin tek të gjithë ata të rinj apo të interesuar dhe të cilët janë potencial që të garojnë nëse konkurojnë Albanian Asti Awards. Nuk do të zgjatem shumë, do të mundohem që të jem sa më i shkurt në mënyrë që ka edhe të tjerë që do të kenë mundësinë për me fol. Pra, po filloj me një kronologji kështu si kompani. Albanian Asti Awards organizohet nga kompania ICTS Media. ICTS Media është një kompani apo shtëpi botuese e cila përveç Albanian Asti Awards ka botuar dhe vazhdon të debotoj edhe disa media të tjera të cilat janë të dedikuara për teknologjinë e informacionit dhe komunikimit. Disa nga brendet të cilat kanë qenë të botuara dhe që vazhdojnë të botohen janë PC World Albanian, Game World, Computer World, CEO dhe disa brende që do të pritet të lansohen shumë shpejt si që janë Open World apo Network World. Këtu janë disa nga logot të cilat janë duke u botuar dhe disa të cilat janë botuar në formatin e apo në verzionin e printit në të kaluaren. ICTS Media shfrytëzon licencën ose është partner i gjigantit global International Data Group, i cili është pronor i brendeve të njohura siç janë PC World, CEO Game World dhe disa brende të tjera. Të gjitha këto brende globale të cilat janë vendosur në slide, ICTS Media ka të drejtën e botimit të tyre në gjuhën shqipe. Përveç Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë, ICTS Media ka të drejtën e botimit të tyre edhe në diasporën ku ka shqiptar, por kushti i tyre është që kontenti të jetë në gjuhën shqipe. Tu jemi të disa partner dhe sponsor të cilët që nga edicioni i parë kanë besu dhe vazhdojnë të nga mbështesin si Albanian Asti Awards. Shfrytëzoj rastin me falenderu Fondacionin Mediatik Dritan Hoxha, i cili që nga fillet e parë ose që nga fillimi nga ka besu dhe vazhdojnë të nga mbështes edhe sot, Raiffeisen Bank Albanian dhe të gjithë ata sponsor dhe partner të cilët nga kanë mbështet diri me sot dhe vazhdojnë nga mbështesin. Këtë vit kemi një risi të çmimet. Përveç çmimeve që kanë qenë në të kaluarën, nga edicioni i tretë kemi shtuar edhe dy çmime të tjera. Në këtë edicion kemi edhe çmimin e ri, i cili është Cyber Security. Po vazhdoj me një përshkrim të shkurt për të gjitha çmimet që të kuptojmë për cilat kategori bëhet fjalë. ICT inovacioni i vitit ka për qëllim që të shpërblej apo të garojnë të gjitha ato projekte të cilat janë të zhvilluar në platforma të ndryshme, qoftë web, desktop, pajisje të ndryshme ose çdo e arritur tjetër e cila mund të quhet inovacion, ka të drejtën apo mund të shfrytëzojë të drejtën që të garojë të kjo kategori. Kemi ICT akademikun e vitit, i cili ka për qëllim që të vlerësoj ose të nxjesë profesorët ose akademikët të cilët janë në kushën e shkencave kompjuterike, elektroteknikës apo fakultetet tjera të ngjashme që me anë të arritjeve të tyre, me anë të punimeve të doktoraturës ose përcjelljen e temave të masterit të garojnë ose me një farë forme të vlerësohen Albanian ICT Awards nga një juri profesionale. ICT mobiliteti i vitit ka për qëllim që të vlerësoj ose shpërblej të gjitha ato projektet që janë të zhvilluara ose që quhen mobile. Këtu nuk bëhet fjalë vetëm për aplikacionet që janë Android, iOS ose një platformë mobile, po ka shumë, mobiliteti është një fush shumë ma e gjonë ku mund të ofrohen zgjidhje me 3G, 4G ose platformat të ndryshme që konsiderohen mobile. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për aplikacione Android, iOS ose Windows Phone, por gjitha zgjidhje të cilat konsiderohen zgjidhje mobile mund t'i nështruen garës në këtë kategori. ICT diploma e vitit është gjithashtu një pikë kategorive e cila tërheq mes shumë të aplikime, ka qenë një pikë kategorive që është mendu shumë mirë dhe është diskutu para që të lansohet ose para që të hapet gara në këtë kategori. Kjo ka pas për qëllim dhe ka për qëllim të nxjesë ata studentë të cilët nëse deri më parë kanë temën e diplomës e kanë parë vetëm si dokument që do të përfundojnë studimet. Kjo ka qenë një arsye që të shtymë ata që përveç përfundimit të studimeve, temat e diplomës të tyre të kenë mundësi t'i kthejnë edhe në projekte të cilat mund t'i komercializojnë. Pra është një pikë kategorive e cila pëlqejet më së shumti dhe arrim të marrim më së shumti aplikime në këtë kategori. Dhe të gjitha janë projekte dhe është dëshmuar që deri më tani disa ose disa projekte të cilat kanë aplikuar tek tema diplomës janë projekte që janë kthyer në biznes dhe vazhdojnë të rrugtojnë shumë suksesshëm.
ICT yllin e ngritje është një kategori e cila ka për qëllim që të shpërblejë të gjitha ata talent ose persona që janë nga mosha 8 deri në moshën 18 vjeç. Pra këtu kemi disa histori suksesi të cilët sigurisht u shfaqen edhe në video, po kemi Evis Hoxhën dhe kemi shumë të tjerë të cilët nga Albanian ICT Awards janë dëshmuar edhe në aktivitete ose arritjet e tjera, pra kanë fitu medalje olimpike në fushat e ndryshme dhe është dëshmu që ka qenë një vlerësim real për gjithë ata që kanë dalë fitu së Albanian ICT Awards. Femra në ICT, si që shihet edhe nga video që u prezentu, ka qenë një propozim i cili ka ardhur nga Kryeministri Edi Rama, pra si mbështetje ose për të nxitur të gjitha femrat që të garojnë në fushën e ICT-s. Ne jemi shumë vetëdijshëm dhe kemi qenë vetëdijshëm që femrat jo që kanë qenë të diskriminuara, po ka pas një hezitim nga ana tyre që të përfshihen në sektorin e ICT-s. Pra edhe nëse ju kanë nënshtruar programimit ose rrjeta, e kanë pasi jo profesion adekuat për femrën dhe janë vetvete e kanë diskriminuar vetveten. Në mënyrë që të nxiten, domethënë dhe të përfshihen sa më shumë në fushën e ICT-s, e kemi pa të arsyeshme që me propozimin e kryeministrit Edi Rama dhe mbështetësve të tjerë të jetë edhe kjo kategori si mundësi për të vlerësuar të gjitha ato femra dhe gra që veprojnë në fushën e ICT-s. ICT shërbimi publik i vitit është një prej kategorive që është nga edicioni i tretë. Qëllimi i kësaj kategorie ka qenë që të nxitet administrata publike apo institucionet që marrin të projekteve të tyre, domethënë të projektet jo vetëm që të jenë projekte që ju ndihmojnë atyre në punën dhe përditshmërinë e tyre, por që me anë të projekteve të tyre të punojnë sa më shumë në projekte të cilat ju ndihmojnë qytetarëve që të kryejnë sa më lehtë shërbime pranë institucioneve shtetërore. Cyber Security është një prej çmimeve që është thënë këtë edicion edhe është rrisi e këtij edicioni. Pra, Cyber Security është një fush pak më e gjonë se sa vetëm që mund të prezentojmë këtu, por kemi menduar që me anë të disa specifika ose në kategorive të tjera të japim një aftësinë të gjithë atyre të cilët çdo vit kemi pranuar aplikime, por nuk kemi pas një çmim adekuat dhe një farformë me detyrim që së bashku me jurin t'ju japim mirënjohje. Pra nga ky edicion të gjithë ata të cilët merren me fushën e cyber security do ta kenë mundësinë që të garojnë me projektet e tyre. Si kategori e cyber security kemi menduar që ta ndajmë edhe në tre nën kategori të ndryshme, domethënë të kemi një çmim për individin i cili garon ose aplikon në mënyrë të pavarur, të kemi një çmim për kompaninë i cili kompania e cila ka mund të ketë ndonjë projekt të zhvilluar ndonjë aplikacion ose të ketë të gjitha të ndryshme në fushën e sigurisë dhe është një çmim për çmimi në grup nëse aplikojnë dy apo më shumë persona me një projekt të caktuar. Pra kjo kategori do të ketë edhe 3 ditë çmime të tjera të reja të cilat është menduar të lansojmë këtë edicion. Juria Albanian ICT Awards sigurisht për gjithë ata që kanë aplikuar dhe që kanë prezantuar para anëtarëve të juris, është po dhe është dëshmuar që juria funksionon e pavarur nga ne si organizator. Juria përbëhet nga anëtarë të fushave të ndryshme, siç janë bizneset, universitetet, persona të ndryshme që kanë përvojë apo eksperiencë në këtë fushë dhe funksionon krejtësisht e pavarur nga ICTS Media si organizator ICT Awards-it. Përfitimet. Përveç përfitime financiare për të cilat nuk i kemi reklamuar dhe nuk i promovojmë kërkon për shkak se kanë qenë minimale me potencialin tonë si kompani dhe me mbështetjen e sponsorëve, pra përfitimet kanë qenë në fusha të ndryshme, siç janë domethënë bursa të plota, kanë qenë përfitime mediatike, mbështetje masi që kanë dalë fitues në kategori të ndryshme dhe shumë përfitime të tjera. Aplikimet të gjithë ata që janë të interesuar ose që kanë një projekt që kanë zhvilluar gjatë vitit 2016, mundësia është të aplikojnë online pa asnjë pagesë, pra aplikimet janë falas, nuk keni pse me situ ose me mendu që janë me pagesë. Aplikimet bëhen direkt në www.ictawards.org, përcaktojeni për cilën kategori do të aplikoni, plotësoni dokumentacionin dhe pasi të keni dërguar formën ose të keni aplikuar, do të pranoni edhe konfirmimin që aplikimi juaj ka arritur me sukses. Nëse gjatë aplikimit keni hasë ndonjë vështirësi ose ka shfash një error ose keni dyshime që nuk e keni pranu konfirmimin, është mirë që të na kontaktoni, domethënë në kontaktet që janë në webfaqen, në numrat e telefonit, emailet ose në rrjetet sociale dhe të siguroheni që aplikimi juaj ka arritur.